Mirëmbrëma të nderuar, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Shëbat inkurajojnë Maqedoninë e Veriut që të ndërmarrë të gjitha masat që të arrijë dhe ardhmja më e mirë e mundshme për vendin, thonë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Sipas tyre kjo nënkupton reforma në sektorin gjyqësor, shëndetësor dhe atë arsimor. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken dhe ndihmësi sekretari për Europë dhe Euroazi James O'Brien gjatë vizitës së paradokshme në Maqedoninë e Veriut potencuan se cila është rruga që duhet ndjekur për progresin e vendit, ka deklaruar zëdhënësi Daeshit. Në pyetje nëse diplomacia amerikane ndihmon në tejkalimin e qorsokakut rreth pamundësisë që të votojnë ndryshimet kushtetuese si para kusht për progres të negociatave adhëruese me BE-n, zëdhënësi ka theksuar se përgjigja duhet të kërkohet në zgjedhje të ardhshme. Shpresojmë se në zgjedhjet e ardhshme votuesit do të kërkojnë transparencë dhe përgjegjësi nga personat e zgjedhur dhe do të kërkojnë një vend më të fuqishëm, më prosperues që e meritojnë. Dëshmuam para gjithë botës se posedojmë kapacitet politik dhe praktik, profesionalizëm dhe përkushtim që kulminuan me organizimin e samitit ose BE-s në Shkup, tha ministri i jashtëm Bujar Osmani gjatë shënimit të përfundimit të presidencës së Maqedonisë së Veriut me ose BE-n. Ministri Osman në profilin e tij në Facebook ka publikuar edhe letrën e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, ku ai e ka uruar për leadershipin me ose BE-n, siç shkruan, në kohë të sfidave dhe momenteve historike për organizatë. Lideri i BDI Sali Ahmeti në fjalimin e tij të fund vitit para të pranishmive deklaroi se shqiptarët duhet të bashkohen në frontin evropian. A i thekse se shqiptarët nuk duhet të kenë më shumë se dy parti, një në pushtete, një në opozit. Ahmeti foli edhe për ndryshimet kushtetuese, antarësimin e bashkimin evropian dhe pun që rinia mos të largohet nga vendi. Ukraina nuk është largë. Kreu i BDI Sali Ahmeti rikujtoi thënien e tij të pamshme para 10 viteve duke ndërlidhur me aktualitetin politik në vend, sidomos me bllokimin e opozitës të ndryshimeve kushtetuese, sikush që vendi ta vazhdoi rrugtimin evropian. Ahmeti kishte edhe një mesazh për opozitën maqedonase, t'i lënë më njëan hesapet partijake dhe politika ditore parazgjedhore dhe të mbështesin ndryshimet kushtetuese. Nëse janë patriot dhe radhëtar, duhet mbështesin ndryshimin e kushtetutës dhe bulgarët të jenë kategori kushtetuese, sepse kështu për herë të parë legjitimohet ndërkombëtarisht kombi Maqedonës. Dhe ne shqiptarët nuk na kanë pas, po na kanë në krah. Mos e humbim mbështetjen e bashkëqytetarëve të vet, që nuk kanë kontestuar asnjëherë, as identitet, as gjuhë, por i kanë mbështetur. Sipas liderit të integristëve, shqiptarët në zgjedhjet e ardhshme duhet të bashkohen rreth frontit evropian, ku sipas tij të gjithë do të dalin fitimtar. A duhet bashkuar shqiptarët? Vëzër e motra. Njëra nga ambicjet dhe përcaktimet e ushtrisë shërimtare kombëtare ka qenë bashkimi shqiptar. Dhe në 2002-shën u formua Këshilli Koordinues. Për fat keq nuk funksionoi. Sigurisht që gjërat fizike, që gjërat madhështore s'duhet harruar. Ne përsëri e kemi ngrit dhe e kemi nxjerrë në sipërfaqe këtë bashkim, frontin për Europë. Në frontin për Europë nuk ka humbës, ka vetëm fitimtar. Këto komente kreu i BDI Sali Ahmeti i bëri gjatë takimit me rastin e festave të fundvitit. Zëvendës Kryeministria për Politika për Qeverisje të Mirë, Slavica Gërkovska, kërkon që personat që sankcionohen nga SBA tu nënshtrohen sankcioneve edhe në vend që të mund të realizohet kjo. Ajo ka propozuar që të plotësohet ligji për masa restriktive në bazë të së cilit sankcionet e shqiptuara nga SBA mund të procesohen edhe në legjislacionin ton. Propozimi do të dorëzohet qeverisë për shqyrtim. Trupi koordinues për analizë dhe përforcim të legjislacionit për luftë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në mbledhjen e sotme shqyrtoi mundësinë për përforcimin e masave restriktive në lidhje me listën e sanksioneve të SBA-s
Propozimi për ndryshime të masave restriktive është me iniciativë të zëvendës kryeministres për politika për qeverisjet e mirë Slavica Gërkovska, me qëllim që të mundësohet që sankcionet e vendosura nga SBA, që kanë të bëjnë me korrupsionin, krimin e organizuar, terrorizmin dhe kërcënimet hibride, të mund të zbatohen edhe në vend dhe subjektet e sankcionuara, të mund t'ju nënshtrohen sankcioneve në pajtueshmëri me legjislacionin vendor. Të pranishmit u pajtuan rreth nevojës që të përgatitet zgjidhje efektive me të cilën do të zgjerohet shtrirja e listës së sankcioneve dhe do të plotësohet ligji me procedurë në bazë të së cilës sankcionet e shqiptuara nga SBA do të procesojnë në legjislacionin tonë. Mbështetja e SBA si aliati dëshmuar i Maqedonisë së Veriut është e një rëndësie të madhe, sikurse edhe përpjekjet e qeverisë amerikane për promovim të paqes, stabilitetit dhe qeverisjes funksionale demokratike në rajon. Propozimi për ndryshim të ligjit për masa restriktive do të dorëzohet në qeveri për shqyrtim dhe miratim në ndonjërën nga seancat e ardhshme të qeverisë. Kujtojmë se SBA se fundmi ka zgjeruar listën e personave që janë shpallur persona të padëshiruar dhe undalohet hyrja në këtë shtet për shkak të përfshirjes së tyre në korrupsion të profilit të lartë. Këtë vit në listën e zezë u futën kryetari i komunës së Strugës Ramiz Merko, biznesmeni Orce Kamçev, si dhe ish zëvendës kryeministri dhe biznesmeni Koço Anxhushev. Ambasadori amerikane në Shkup Angela Ageler ka paralajmëruar se kjo listë do të rritet. Lubomir Jovetski përfundimisht nuk do të udhëheqë me prokurorin publike. Këshilli i prokurorëve sot ka vendosur që ushtruese e tyre e prokurorisë publike të jetë Sanja Simoska. Fatime Fetaj, Lidia Raiqeviç dhe Lupço Kocevski janë në gard për kreun e prokurorisë publike. E krye prokurorit aktual Lubomir Jovetski i përfundon mandati më 25 dhjetor. Këshilli i prokurorëve publik ka zgjedhur prokuroren publike Sonja Simoska për ushtrues detyre deri në emrimin e prokurorit të ri publik shtetror. Kryetaria e këtij këshilli Dushica Dimitrievska tha se bëhet fjalë për një prokurore që ka përvojë shumë vjeçare, e cila është dëshmuar në profesionin e saj si profesioniste e vërtet dhe një mirë gjendje në prokurorin publike. Nga të gjitha të dhënat që janë në dispozicion për prokurorin publik, Sonja Simoska, nga njohja personale antarëve të këshillit si dhe të prokurorëve publik, jo vetëm në prokurorin publike të Maqedonisë së Veriut, por edhe në prokuroritë e tjera publike, është fituar përshtypja të gjithë antarëve të këshillit se e njëjta do ta kryej me sukses këtë punë deri në emrimin e prokurorit publik, duke pasur parasysh përvojën e saj shumë vjeçare dhe rezultatet e dëshmuara në punë. Mandati i prokurorit aktual shtetror Lubomir Jovetski përfundon më 25 dhjetor dhe tashmë ka filluar procedura për zgjedhjen e prokurorit të ri shtetror. Në shpalli janë paraqitur tre kandidat: Fatime Fetaj nga Prokuroria e Lartë Publike Shkup, Lidia Raiqeviç nga Prokuroria Themelore Publike Shkup dhe Lupço Kocevski nga Prokuroria Publike e Maqedonisë së Veriut. Kërkesa për dhënien e mendimit ka arritur në këshillin e prokurorisë publike. Afati që është përcaktuar sipas afatit është 15 ditë që këshillet jap mendim të elaboruar pozitiv apo negativ në formë të shkruar për çdo njëri nga kandidatët që janë paraqitur dhe i plotësojnë kushtet sipas ligjit. Janë paraqitur 3 kandidatë dhe pas shqyrtimit të kërkesës, këshilli do ta respektojë afatin dhe do t'ia dorëzojë mendimin qeverisë. Si pas ligjit, prokuror publik i Maqedonisë së Veriut mund të emërohet një person i cili ka stazh të pandërprerë pune prej më së paku 10 vite si prokuror publik apo si gjykatës nga fusha e drejtës penale. Prokurori publik emërohet nga kuvendi me propozim të qeverisë me mandat prej 6 vitesh me të drejtë të riemërimit. Për punën e tij dhe punën e prokurorisë publike, përgjigjet para kuvendit. Në prokurori kanë mbërritur rezultatet e autopsisë për dy viktimat e vrasjeve makabre që tronditën opinionin. Nga prokuroria kanë njoftuar se rezultatet nuk do të shpallen publikisht.
Prokuroria Themelore Publike ka njoftuar se në prokurori kanë bërritur autopsia për Vanja Gjorçevskën dhe Panche Zhezhovskin që u gjetën të vdekur më 30 orë në rrethinën e Shkupit dhe Velesit. Bëhet fjalë për rezultatet që janë pjesë të hetimeve që Prokuroria Themelore Publike Shkup është duke zhvilluar kundër Lupço Palevski Palço, të dyshuarin e parë për vrasjen e 14 vjeçares nga Shkupi dhe 74 vjeçarit nga Velesi, i cili gjendet në paraburgim në Turqi dhe pritet ekstradimi i tij, si dhe kundër 5 të dyshuarve të tjerë. Hetimet për vrasjen e dy fishtë nisën në fillim të këtij muaji dhe Kras Palevski, që dyshohet për veprat rrëmbim dhe vrasje makabre, si bashkëeksekutor ngarkohen dhe Veli Bormanev, Vladko Keshishov dhe Bore Videski, që janë në paraburgim në Shkup. Në paraburgim është dhe baba i Vanjës, Aleksandar Gjorçevski, i cili dyshohet se ka ndihmuar rrëmbimin e saj, por edhe Stefan Dimkovski, i cili e kishte dërguar Palevskin nga Serbia në Turqi. 14 vjeçaria Vanja dhe 74 vjeçari Panche Zhezhovski, që ishin denoncuar të zhdukur më 27 dhe 24 nëntor, u gjetën të vdekur në afërsitë të Velesit dhe Shkupit më 30 orë. Nga prokuroria ka njoftuar se rezultatet e autopsisë nuk do të shpallen publikisht. Nga 1 janari nuk do të ketë më nevojë për leje nga Ministria e Financave për punësimet e reja në sektorin publik. Këtë përgjegjësi do ta kenë ministrat e tjerë dhe personat udhëheqës të institucioneve. Kështu ka deklaruar ministri i Financave Fatmir Besimi. Ai tha se kjo nuk ka të bëjë me zgjedhjet, të cilat janë planifikuar që të mbahen në gjysmën e parë të vitit ardhshëm, por me ndryshimin në ligjin për buxhetin. Ministri Financave Fatmir Besimi do t'ja transferoj ministrave të tjerë dhe drejtuesve të institucioneve detyrën për punësim në sektorin publik. Në takimin me gazetarët, burimi një i financave tha se çdo ministri, biznes, agjencion, shoqëri aksionare dhe komun do të krijoj planin e vet të punësimit, i cili më pas duhet të autorizohet nga organizata që e mbikëqyr. Personi që punëson më shumë njerëz se sa mund të përballoj, do të përballet me akuza penale. Ka pasur situata që fatkesisht raportojnë se kanë dërguar kërkesë për pëlqim për 10 vende pune dhe nuk kanë para për të gjitha, por dy ishin shumë të rëndësishme për ta. Unë nuk e bëj dot në financë, ky mund të punësohet, por tjetri jo. Kjo decentralizon procesin e punësimit në sektorin publik. Ai do të realizohet në bazë të një plani punësimit të miratuar në shfrytëzuesin apo institucionin buxhetor dhe në bazë të buxhetit të miratuar në kuvend. Besimi është i bindur se kjo risi nuk do të shkaktojë tsunami në punësimin në sektorin publik, por se do të vendosë rend. Në periudhën e fundit ka pasur një sër shpalljesh për punë, siç është EMV, e cila kërkon mbi 550 personel. Sipas Besimit, bëhet fjalë për persona të cilët kanë qenë të punësuar për më shumë se 2 vite. Të gjithë ata që ishin me kontrata me afat të caktuar dhe në kategorinë e pagave për më shumë se 2 vjet u konstatua se janë të nevojshëm dhe të gjitha institucionet filluan procesin me afat të pacaktuar, por të gjithë ministrat në qeveri duhej ta shpjegoni nevojën. Edhe pse ndryshimi i fundit ligjor dhe punësimet momentale në sektorin publik po bëhen vetëm disa muaj para zgjedhjeve, Besimi pretendon se kjo nuk është ndërlidhur me zgjedhjet. Me 97 vota për kuvendi votoi vendimin për zgjedhjen e kryetarit dhe antarëve të Komisionit Shtetëror për Perëndimin e Korrupsionit. Kryetari i komisionit është Tatiana Dimitrovska, ekonomiste e diplomuar dhe e punësuar në Entin Shtetëror për Revizion, kurse në përbërjen e re të Komisionit Antikorrupsion janë Cveta Aristovska, Sofia Spasovska Medarska, Servet Demiri, Besnik Xhemili, Biljana Karakashova Shulev dhe Zoran Bogoevski. Komisioni i ri duhet të nisë me funksionimin më 8 shkurt 2024. Për kryetar dhe antar të Komisionit Antikorrupsion ishin paraqitur 41 kandidat, të cilët më 23-24 dhe 25 nëntor ishin marrë në pyetje nga Komisioni për zgjedhje. Rritje të lartë të rasteve të gjuhës së urrejtjes ka detektuar analiza vjetore e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut. Gjuha e urrejtjes vazhdon të jetë në rritje dhe mbetet fenomen shqetësues në vendin tonë. Nga Komiteti i Helsinkit për të drejtat e njeriut në vendin tonë njoftojnë se gjuha e urrejtjes përdoret në baza të ndryshme, por më së shumti përdoret në kontekst etnik. Ova godina govorët numra za evo porast. Këtë vit gjuha e urrejtjes është në rritje. Nga janari deri në nëntor, gjithsesi në fund të muajit nëntor të këtij viti janë regjistruar gjithsej 1706 raste të gjuhës së urrejtjes.
Prej ku, 585 raste janë regjistruar në bazë të përkatësisë etnike, 280 raste në orientimin seksual dhe identitetin gjinor, 234 në bazë të kompsis, 132 është numri në përkatësi politike, seksi dhe gjinia 70, ndërsa besimi fetar 31. Nga Komisioni për Parandalim dhe Mbrojtje nga Diskriminimi, thonë se qytetarët shpesh përdorin edhe gjuhë të urreqjes edhe ndaj orientimi gjinor, si dhe ndaj përkatësisë politike. Deri në nëntor të vitit 2023, Komisioni ka proceduar 497 ankesa, gjysma për të cilave 246 janë për shprejhje shqetësuese në media. Vetëm gjatë këti viti janë bërë 5 padi penale, prej të cilave 2 për gjuhë të urreqjes në bazë etnike dhe 3 për orientim seksual. Ministria e Arsimit ka vazhduar rafatin e aplikimit për masat antikrist të qeverisë për nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme. Gjithashtu është thjeshtuar dhe procedura e aplikimit. Ministria e Arsimit për shkak të interesimit të lartë të qytetarëve për të realizuar të drejtën për mbështetje financiare të nxënësve të shkollave fillore dhe të mesme ka vazhduar rafatin e aplikimit deri të hënën më 25 dhjetor. Ministria e Arsimit ka sqaruar edhe procedurat e aplikimit, respektivisht u është përgjigjur pyetjeve më të shpeshta që janë parashtruar nga aplikuesit. Prindërit që marrin ndihmë të garantuar minimale nga shteti, gjatë aplikimit dorëzojnë vetëm vendimin për ndihmën e garantuar minimale që jepen nga qendra për punë sociale. Prindërit apo kujdestarët që nuk janë në marrëdhënie pune, nuk janë të obliguar të dorëzojnë vërtetim nga agjencia për punësim, por llogaritë personale të transaksioneve për muajnë para prak. Prindërit kujdestarë që nuk posedojnë llogari transakcioni, japin deklarat me shkrim se nuk e posedojnë të njëjtën dhe nuk duhet të vërtetohet te noteri. Ministria kontrollon të dhënat. Për nxënësit, prindërit e të cilëve nuk janë në lidhje martesore, deklaratën e mbush vetëm prindit të cilit me vendim gjyqësor i është dhënë kujdestaria, pa pëlqimin me shkrim nga prindi tjetër, thonë nga Ministria e Arsimit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, lidhur me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, thot se presidenti serbis Aleksandar Vučić ka refuzuar në shkrimin e marrëveshjes dhe se deklarata e fundit e ndërmjetësit në dialog Miroslav Lajçak nënkupton se çështja e draft statutit është vetëm çështje e brendshme e Kosovës, ndërkohë në Kosovë ka qëndruar presidenti bullgar Rumen Radev. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i është kundër përgjigjur emisarit të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, i cili ka thënë se draft statuti për asociacionin e komunave me shumicë serbe nuk ka nevojë për nënshkrim, pasi është çështje e brendshme e Kosovës. Kurti ka ofruar mundësinë që vitin e ardhshëm ai të shkruajë një draft modern evropian të statutit të asociacionit, ndërsa ka renditur 7 pika për normalizimin e marrëdhënieve. Draft statutin e asociacionit mua më thuaj se duhet të pranoj dhe Serbia, andaj qysh në takimin e ohrit kam ofruar që të shkruaj atë mbi tri parime. Ofertë kjo që u refuzua nga Vučić, sipas deklarimit të fundit të emisarit evropian Miroslav Lajçak, me që draft statuti veç se qenë ka çështje e brendshme e Kosovës, në vitin e ardhshëm unë mund të shkruaj një draft modern evropian në konsultim me ministrat e mi Nenad Rašić, Komuniteti dhe Kthim dhe Elbert Krasniqi, administrimi pushtetit lokal. E presidentja Vjosa Osmani, pas takimit që zhvilloj me presidentin e Bulgaris, tha se ka tendenca që BE mund të shfrydzoj masat e vendosur andaj Kosovës për të bërë presion për zbatimin e asociacionit. Ka tendencë nga disa që tani masat të keqë përdorën së mënyrë për të kushtëzuar për Kosovën, për që është je komplet të ndryshme nga arsyeja për të cilën ato janë vendosur në fillim. Presidenti bullgar i pyetur për situatën me Serbinë ka theksuar se Serbia nuk duhet të haroj që është në proces integrues në BE dhe kjo mund të ndikoj varsisht nga sjellja e saj me Kosovën. Mos të harojmë që Serbia është në proces bisedimi me BE për antarësim dhe ky është një instrument i fuqishëm për rregullimin e marrëdhënieve mes BE-s dhe Serbisë. Ne këmbgulim për dialog si mënyrë vetme për zgjidhjen e problemeve dhe zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të nënshkruara. Kjo është rruga e vetme. Përjashtojmë provokimet armatosura dhe dhunën, shprehim shqetësim për situatën e veri të Kosovës. Osmani tha se çdo hezitim për pranimin e Kosovës në BE dhe NATO jep mundësi destabilizimi jo vetëm në Kosovë.
Fundjava para festave të Krishtlindjeve katolike shënon edhe rritjen e fluksit të mërgjimtarëve që u drejtohen vendeve të tyre të origjinës. Autoritetet e rajonit njoftojnë se tashmë kanë nisur tollovit në përvend kalimet kufitare. Festat e fundvitit në vendet e Evropës perëndimore kanë ndikuar që të rritet intensiteti i trafikut nëpër autostradat e rajonit, kurse për fundjavë pritet edhe më shumë të rriten tollovit dhe pritjet në kufi. Autoritetet e Serbisë njoftojnë se që mbrëm kanë nisur të lovit në vendkalimet kufitare me Hungarinë, kurse intensiteti pritet të shtohet gjatë fundjavës. Në 12 orët e fundit në Serbi, përmes vendkalimit kufitar Orgosh, kanë hyrë 9.000 udhëtar me 35 autobus dhe 3.500 automjete. Funksionojnë 8 pikë kalime, 7 për makina dhe 1 për autobus. Autoritetet serbe thonë se përdalje nga Hungaria përmes vendkalimit kufitar Reske pritet rreth 2 orë. Situatë e njëjtë është edhe në vendkalimet Horgosh 2, Bački Vinogradi dhe Kelebia. Për këtë qëllim, deri në fund të janarit, është vazhduar orari i punës së vendkalimeve kufitare, ku disa prej tyre do të punojnë 24 orë. Këtu përfundon dhe ky edicion informativ. Mirupafshim.